shkruajt e këngëve më të njohur atë ikonës së popit, Michael Jackson, po bëhen gati të interpretojë në një koncert vokalo-simfonik nga trupa artistike e teatrit operës dhe baletit. Në dirigjimin e kompozitorit italian Roberto Molinelli, ky koncert homazh është konceptuar si një shkrirje me zëra e velirik të korit të orkestrës simfonike. Është gjithmonë e vështirë, pasi muzika e tij është rock, pop, me instrumente elektronike, me bateri, kitare të tjerë. Ne i kemi këto instrumente, por i kemi bashkuar bashkë me orkestrën dhe simfoninë e operës. Kështu që më duhet të them, se orkestra e operës është një ndër më të mirat të cilat kam bashkëpunuar, sepse ata janë të mrekullueshëm me këtë lloj muzike. Është shumë ndryshe me Puccini, Verdi, apo edhe shumë vepra të tjera që janë vënë në këtë skenë. Michael Jackson ka lënë një pasuri të panumërt këngësh që mbajnë firmën e tij, e ato do të vinë të përmbledhura përmes një repertori të zgjedhur në mbi 2 orë në këtë koncert. Repertorin e ka përzgjedhur vetë maestro, janë këngët më pikante të Michael Jacksonit, të cilat kanë thyer rekordet në klasifikimet, si Billie Jean, History. Kuptohet që është një sfidë për ne, sepse ne jemi core i stilit klasik, do të thotë këndojmë opera, koncerte vokale simfonike e tjerë. Atmosferën magjike, rikthimin pas në kohë dhe emocionet e muzikës së Michael Jackson, do të keni mundësi të ndiqni të interpretuara në skenën e teatrit operës dhe baletit sonte në mbrëmje në orën 20.